U rikthyem përsëri në studio dhe në këto momente jemi me të ftuarin, siç është bërë zakon tashmë mbas fleshit informativ të orës 9:05, jemi me të ftuarin në studio, afër me është Erdoğan Dauti nga Vizioni EM, i cili sot do të na prezantojë projektin më të ri të tyre. Erdoğan, përshëndetje, mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se jeta. Sot do na flasësh për projektin më të ri që jeni duke u marr, është një projekt gjigant siç na treguat më përpara, është një projekt që ja vlen edhe shikuesit tan ta dinë, edhe ata që po na ndiqin këto momente të informohen më shumë rreth këtij projekti. Çfarë është ky projekt në kontekst? Projekti është emëruar, projekti domethënë është i emëruar Shkolla Rinore Ballkanike. Është projekt që i cili realizohet nga Agjensioni Turk për marrëdhënie, Agjensioni Posaçëm, që është që mirret me projekte që kanë të bëjnë me shtetet të mike të Turqisë. Shkolla Rinore Ballkanike realizohet në më shumë shtetet ballkanikeve dhe ka për qëllim target grupin e ka studentët dhe nxënësit të shkollave të mesme. Do më thonë, na kemi pas edhe më herët bashkëpunim me këtë agjension dhe ata në ka, si shoqat vizioni em, në ka në ofru mundësin, do më thonë, në kuadrë të qësëve të shtetë balkanik, shoqata bashkëpunëtor të këti agjensionet, organizojnë grupet posaçme, projektet posaçme, të cilat më vonë, do më thonë, bashkarisht i vlerëson agjensioni turk. Konkretisht, shoqata jonë, do më thonë, gjatë këtyre ditëve ka bërë përgatitjen e projektit, kemi ashtuquar të tërë Books and Movies, ku ka të bëjë, dhe më thonë, me grup të librit, edhe debat mbi filmat të caktur, filmat të selektum, ku me nëzënsit e caktum, selektimi ka shku, dhe më thonë, në përmjet në rriteve sociale, ka pas konkurs i hapur, ku i ka më plëcuar formularen, edhe në basë kriterë kryesorë o kënë suksesi, për dhe disa kriterë, dhe më thonë, varsisht edhe për qëfar libra jenë të interesu, për qëfar libra dhe për qëfar filma, dhe më thonë, është bërë selektim i të 30 nxënësat. Për arsye që më s'ketë dalim moshe, ne kemi caktu konkretisht që tjenë prezent vetëm vitet e treta dhe të katërta të shkollave të mesme për këtë projekt. Do thënë, projekti momentalisht është në fazë testi, do realizohet diku në 5 javë, çdo javë do këtë debat librit, librat do caktohen, edhe është e veçantë ajo, do më thënë, kë i kemi kontaktu, i kemi selektu, librat që i kemi selektu këto, janë librat e kompletit fundit që është bëtua nga shtëpia bëtuse Logosa, librat e letërsisë Shqipe në Maqedoni. Dere ta që kemi kontaktu, dhe më thonë, shkrimtarin Kimi Emeti, edhe Selidin Saliu, ato me gjithë kënaqësi e kam pranu ftesën, edhe dhe më thonë, nxënësat dhe kene obligim, spari librin e Kimi Emeti, zotri Kimi Emeti, ta le dzënë, dhe dhe më thonë, pas taj bashkarisht, me zotri Kimi Emeti, dhe organizohet edhe debati librit, ku dhe i pëtë mundësia gjitha pjesë marsi, ta japë e vërsimin e vetë, këndvështrimin e ti mbjat liber, po nga nga tjetër edhe zëtër Kimi ose edhe shkrimtar tjerë dhe kënë mundësin dhe më thonë të shofin si një nxënës i shkollës mesme e she, si e komenton një nxënës i shkollës mesme konkretisht librin ati, po edhe normalisht edhe kjo dhe organizat në formë debatit, dhe më thonë, qëllimi është ngritja e nivellit debatit, edhe gjithashtu dhe më thonë gjatë këtire seancave është para pa dhe jenë selektur disa filma. Konkretisht filmin e parë që e kina është filmi Shok, dhe me thonë filmi i nëmënum për Oscar, edhe për filmat kemi selektu regjisor. Dhe me thonë këmveshtrimin e regjisorit edhe të hapët pak diapazonin e trive, mendojnë pak më ndryshe, të kene pak si kritikë ndaj një filmin, ndaj një libri. Konkretisht më stjetë vetëm ajo fazë dhe sesion, lexon librin edhe mas të ngellet, po vetë debatit, vetë biseda për një liber, edhe vetë kur të ndëgjënsh mendimin e tjetër kuj për një liber dhe të pasuron një farmonirë, të pasuron më shumë atë librin që e ke lexu, një rritë mbi atë liber edhe më një farmonirë i pasuron edhe më shumë. Oke, sa përna thatë që
Ky projekt nuk është vetëm në Maqedoni, po është në disa vende të Ballkanit. Mund të na tregoni cilat janë ato vende të tjera të Ballkanit? A keni një ori për ato vende të tjera të Ballkanit? A keni bashkëpunim me to? Domethënë ne kemi pas një takim përbashkët para se të fillojë projekti, në koordinim me agjencionin për marrëdhënie me shtetet e mike të Turqisë. Vende të tjera që janë prej Kosove, ka prej Bosnje, prej Malitzi, edhe prej Maqedonisë, që marrin pjesë në këtë projekt. Domethënë agjencioni ka kontaktu disa shoqata, Maqedoni konkretisht jemi dy shoqata që jemi pjesëmarrës, domethënë shoqata janë Vizionje, si edhe shoqata me emrin Kypri. Edhe ato domethënë kanë ngjashëm një projekt me projektin tonë. Po projekti domethënë na, edhe pse e kemi këtu të realizojmë domethënë vetëm për filma dhe libra, projekti nuk përfshin vetëm këto. Domethënë gjatë projektit disa nga shoqatat mund të organizojnë ekspozita ndryshme, workshope, vizita kulturore. Gjithashtu edhe na edhe e kemi parë apo projekti domethënë kur të realizohet, nuk do realizohet vetëm në Shkup, por do realizohet edhe në Tetov, edhe në Hor, gjatë vizitave të këtyre tre qytetëve, përveç që do kenë hapësirë debatë të organizojnë, po do ketë edhe jashtë e parapam, do më thonë, me vizitë veneve kulturore, me persona edukate, i cili do shpjegon historinë atyre vende që do i vizitojnë. Do më thonë, këj projekt nuk është i fokusuar vetëm Shkup, do të shtrihet edhe në qytetet tjera? Projekti, do më thonë, aplikantë, ka pasë, do më thonë, prej më shumë vene. Janë darë, për konkretisht, janë pranu shumicë aplikantëve që janë kanë, ka prej Shkupit, prej Kumanovës, prej Tetovës, prej Gosivarit, ka dhe prej Prilepit që kanë aplikua dhe që janë pranu. Do më thonë, projekti, fillimisht, sot bëtë hapja në Shkup, ku edhe pjesë marës, sot do njoftohen edhe me programin e projektit, që do përfshinë projekti, edhe do shikohen vendet ku do organizohet projekti. Do më thonë konkretisht është Shkupi, Tetova edhe qyteti Ohrit. Normalisht gjatë vizitit qytetit Ohrit është e parapam edhe një vizit e shkurt edhe në qytetin e Shkupit. Po, ju më thatë që kanë aplikuar, ka dhe nga ta që nuk janë pranuar, apo jo? Po. Cilat kanë qenë kriteret e aplikimit dhe të pranimit? Për shkak se... A ka pasur një konkurs të apur? Dhe ku ka qenë këj konkurs për të aplikuar? Si janë informuar njëzë? Konkursi është bërë në përmjet e fanpage-i tonë në Facebook, dhe më thënë në përmjet e rrjetet sociale. Konkursi ka zgjatë dikon 5 dit, ka qenë formulari i aplikimit. Dhe më thënë gjatë formularit të aplikimit, jenë kërku dhanat elementare, dhe më thënë edhe viti dhe inë, notat mesatare është kërku, edhe kriterët dhe më thënë tjera jenë kanë intereset e atyre, dhe më thënë qëfar filma shikojnë, qëfar libra kanë, qëfar hobi, dhe më bas të asaj është bërë një selektim, por gjithashtu dhe më thënë selektim është bërë bashkëpunim me Vizionje, me shoqatën e Turqisë, për shkak se aplikimi automatikisht, përveç se tek ne, ka shku edhe direkt në agjencionin e ashtu qytir ITB, shkurtimisht. Sa interesim ka pas për këtë projekt? Ka pas një interesim të madhë? Duke marë parasysht se faza aplikimit ka qenë dikun vetëm 5 dit, edhe ndështë ka pas interesim basi kanë baru pak aplikimi, ndështë... Ska pas një informatë dur, një marketing dur? Cële ka qenë arsia? Arsia ka qenë afatët nuk ishte definume, a do realizem pilot projektin tash, apo do fillem prej vitit tashëm akademik, edhe në momentet më vonë, u të aktu që fillimisht bot një pilot test, prej vitit akademik tashëm, fillohet me një projekt më gjestisht, ku do ketë ma shumë asirt, ku do zgjatë ma shumë, po ku edhe reklamimi, edhe aplikimi do zgjatë ma shumë. Do më thamë për shkak se ka qenë kjo vetëm për pilot projekt, për shkak për qatë arqie, edhe konkursi ka zgjatë e pak, po edhe pse ka zgjatë e pak, dykon 60 apo 70 aplikimi kanë qenë, për atyve fatkesish vetëm 30 aplikimi. Ka pasur një numër të limituar? Ka pasur një numër fix, flasin 30? Numëri është i limitum në numër 30 pjesë marës. Do më thonë këto kushte janë caktume bashkarisht, do më thonë në ledhen që i kemi caktue pas para prakisht
me shoqata të tjera, do të thonë agjencioni i të bëmë me edhe shoqatat e vendeve të tjera, u definu se për të realizuar një debat më rrëfillt, qoftë për libër, qoftë për film, po qoftë edhe organizimin e ndonjë aktiviteti tjetër, në numri më i përshtatshëm u pa të jetë numri prej 20 deri në 35 mars. Ka pas një arsye pse do të ishte 30? Për që të ketë hapësirë, domethënë të realizohet së më mirë debati, të ketë hapësirë debati normalisht kur është edhe numri më i vogël, do të gjërat injektohen më kollaj. Po, po do kenë mundësi, do kenë hapësirë, po thuaj se çdo njeri ta shpreh mendimin e vet. Kështu kur është numri normalisht më i madh, hapësira edhe procesin ta shpreh mendimin e vet do jetë edhe më e vogël. Dhe qëllimi i asaj është ngritja e debatit edhe kritikës. Më thënë, ky është viti i parë i projektit. Sa kuptoj në këtë moment. Po nëse se mua më thon viti i parë për shkak se tash do analizohet një apo dy muaj. Pre vitit të arshëm, shpresojmë se do fillojmë të realizohet komplet një vit të tërë akademik. Do me thënë, në fillim do tjetë vetëm një ose dy muaj kjo projekt? Tani për tani do jetë një muaj do zgjatë. Një muaj me këtë... Faktikisht projekti jonë konkretisht do zgjatë vetëm 5 javë. Me këtë grup, do me thënë... Me këtë grup 5 javë rend, do me thënë këtë sehtu vikendeve, takimet të kemi saktur vikendeve, disa në të tovë, disa dhe në orë. Gjdo vikend do të takohemi, po dhe vizitat, do më thonë, gjatë dy ditëve të vikendit do i realizim. Si me ndoni ta zeroni të projekt? Projekt, do më thonë, do ketë hapsirë mendimet, sugjerimet e këtyme pjesëmarrësve, do ketë hapsirë që të përmirësohen për vitin e arshëm akademik. Dhe më thonë, janë parapome edhe workshopet të ndryshme, mundë të realizohen, dhe më thonë, prej vitit tashë mundë të realizohen, po mundë të realizohen që fse pjesëmarsve, kam prirje për fotografi, ose për piktur, për diçka, mundë të organizohet dhe një ekspozit me ato pjesëmars. Që fse mendojnë se javlin në konferencë, ose në tribun, në tem, që është e vlefshme për shoshrim me shpalos, mundë të mund të kishën, dhe më thanë, projekti nuk është fiks i definuar. Edhe pse në të ketë fazën e pilot projektit, e kemi definu dhe dikun punt, dhe më thanë, për librin e për filmin edhe vizitat kulturore. Por, dhe më thanë, prej fazës, prej vitit e arqëm akademik, kur mendojmë të afëllojmë më gjithësish projektin, do ketë apsirë, dhe më thanë, plëtsohet më shumë projekt. Nga gjithë këta persona që mund të kenë një talent veçan, mund të dhe më thënë, tash për ashtje të letësimit projektit, kemi saktu vitet të treta dhe të katërta, po besem se prej vitet të arshë mund të bëjmë edhe më shumë grupe. Përveç shkollat të mesme, mund ndoshta do kemi edhe grup të studentëve. Si që shtatë pak më parë, për gjithë tyre pjesëmarrësve, dikush mund të ketë atë talentin e fotografit, dikush tjetër që të bëj një konferencë për një tem të veçantë, gjithë këj projekt i këtyre djemëve talentuar, do jeti mbuluar pastaj nga bugjeti i projektit tuaj? Projektit do më thonë mbuluat nga agjencioni i TB. Do më thonë, do kënë ndimën tuaj? Kur së të agjerojme projektin, më ndëmë të kërkojme edhe sponsor shtetë, po më momentalisht faza fillestore përkrahet nga ata. Pastaj më ndëmë, do më thonë, prej vitit tjetër, edhe agjerojt projekti, edhe të kërkojmë edhe sponsor, po edhe me mundësit tona, dhe mundohme të bëjmë një prek sa më të mishfil për shëshërin, qoftë ato edhe për student, qoftë edhe për shkollat e mesme. Për momentin, sa shëqata janë duke punuar për këtë projekt? Për momentin, në Maqedoni janë dy. Dhe thonë, shëqata janë, i ka grupin e vetë saktu, edhe shëqata kujë kë Kypre, edhe ata i kanë, ata faktikisht i kanë caktuar dy grupë, ata i kanë caktuar edhe grupë studentve, edhe grupë shkollat e mesme. Nuk e dikë saksisht me qëfar për tema do miren për shëqata Kypre, po vetëm kam informatës edhe dhe atë... Formatit dojtë njashëm, i të dy e shëqata? Njashëm, është pa. I të dy e shëqata, me ndonin të zeroni bashkëpunimin të e me shëqata tjera? Fillimisht, do më thonë, këto shëqata të saktojnë, do më thonë, prej agjensionit UTB. Në përshak se kemi pasë bashkëpunim më pashëm me këtë agjension, kemi për projekti më madhorë që e ka agjensioni i të bënë është projekti i bursa që e ofronë për në Turqi.
Ne deri dhe dikun viteve të kalume kemi dimu aplikantët për në atë fazë. Edhe për atë arsye, domethënë, ato bashkëpunimisht për bashkëpunimet më parshëm që kena pas, ne kanë kontaktuar direkt me shoqatën tonë dhe shoqatën në Kypr, po edhe nëse në qytet në shtet, që kanë pas bashkëpunëtor, i kanë kontaktuar ato bashkëpunëtor, edhe janë varë domethënë çfarë bashkëpunime me shoqatën tjera, nuk varet prej neve, por varet prej agjencionit. Domethënë, nuk është era parë që bëhet si projekt agjencion. Po, bashkë si projekt është ITB-ja, ne jemi vetëm organizator për Maqedoni. Ka mundësi, dhe më thënë, pasi që të realizohen këto shkolla pilot projektit, të organizohet një shkollë verore për bashkët. Dhe më thënë, nuk është era e parë që bashkëpunoni me të agjencion? Jo, me këtë agjencion. Keni pas dhe eksperienca tjera? Kemi pas eksperienca tjera, kemi pas bashkëpunim. Bashkëpunim më konkrete kemi pas, dhe më thënë, bashkëpunimin në përmjet programit të shëqyër Turkije Scholarship, ku ofronë dykon 5.000 bursa gjdo vit për student jashtëm. Që i ofron shteti i Turqisë. Do të them për student që të studionin në Turqi, nga Maqedonia që të studionin në Turqi apo është aplikim që hapet për të tërë botën edhe për atë aplikim pranohen prej atij aplikimi pranohen dikon 5000 student. Do të ketë edhe këtë vit një projekt të tillë? Ai projekt, domethënë, aplikimi bëhet zakonisht muajin mars. Do të thonë gjatë muajit mars ne jemi kontakt nga shumë me ndihmë faktikisht në i ndihmojmë vetëm i udhëzojmë për shkak se ka disa procedura gjatë aplikimit ku mund të gabojmë. Vetëm i tregoni formatin e aplikimit me pak. I tregojmë formatin edhe i ndihmojmë, realisht i ndihmojmë edhe gjatë tërë aplikimit. Ka pasur aplikantë edhe këtë vit? Ka pas, dikon ne që kemi format, se për shkak se aplikimi është online edhe mund të aplikoj çdo kush. Po ne që kemi ofruar ndihmë janë dikon 60 apo 70 aplikantë që kemi ofruar ne. Kanë marrë një përgjigje deri tani? Përgjigje domethënë pritën këtyre ditëve gjatë muajit maj. Është fillimi i muajit maj do jetë procesi i intervjuës. Domethënë pranimi i kandidatëve bëhet nëpërmjet intervjuës, nuk ka ndonjë provim shtesë, po mbarësisht për aplikimit, bëhet selektimi disa persona, për e të personat, ato persona e thirin intervjist, pas intervjistës miret përgjigje konkrete, a i kanë fituar bursën, apo ja, edhe ku e kanë fituar. Doan, unë të falenderoj shumë, në pasurove dhe projektin tuaj më të ri, që ishte në fazën pilote, po unë shpresoj që të vazhdojë, të zhvillohet dhe të jetë akoma më i suksesshëm se projektet që keni bërë deri tashmë, se normale çdo projekt të ri që bën ke dëshirë që ta perfeksionosh më shumë se ai që ke lënë pas apo jo. Po, edhe ne shpresojmë qarim, edhe domethënë dëshira jonë është që ky projekt domethënë edhe tashmë në fazë fillestare, unë sa kemi pa për kandidatëve është mirëprit mirë, në sa se kemi kontakt me kandidatë. Edhe dëshira jonë është që ta vazhdojmë, do të thonë mos të mete vetëm pilot projekt, po ta vazhdojmë çdo vit ta realizojmë, edhe pse edhe ta pasurojmë sa më shumë. Okej, faleminderit shumë që pranove dhe që erdhe, që ishe pjesë e misionit tonë të papes. Faleminderit. Dhe ju më presim për të tjera risi. Besim. Ne do shkëputemi për pak në këto momente me një hapësirë të vogël dhe do të jemi përsëri së bashku për të vazhduar me pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit tonë me recetën e ditës, që tashmë është një rutinë dhe ju e dini që në fund të emisionit tonë receta e ditës është prerë prezente.